Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjekët japin urdhër, mos e fusni në gojë shegën nëse vuani nga këto 3 sëmundje. Thuhet e besohet se shega është fruti i gjatësisë, i pasur me aq enzima minerale, vitamina dhe lëndë ushqyese që lehtëson dhe parandalon shumë probleme shëndetësore. Për shegën janë kryer shumë studime dhe përfitimet janë të vërtetuara shkencërisht, por duket se për disa njerëz thjesht nuk është fruti më i mirë për të konsumuar. Sipas Brightside do të rëndisim në këtë video rastet kur shega mund të kthehet e dëmshme dhe duhet ta evitoni atë nga dieta juaj. Nëse keni tension të ulët të gjakut, mos e teproni me konsumin e shegës. Konsumi i lëngut të shegës mund të ulë pak tensionin e gjakut, por nëse tensioni juaj është në vlera të ulta, rreziku rritet edhe më shumë nëse konsumohet ose pihet lëng shege bio. Nëse vuani nga tensioni i lartë, atëherë po është një recetë e mirë. Gratë shtatzana dhe ato që ushqejnë fëmijën me gji. Lëngu i shegës është ndoshta i sigurt për gratë shtatzana ose ato që ushqejnë fëmijën me gji. Megjithatë, nuk duhet të përdoret në forma të larta, pasi mund të ndikojë edhe lëngu i shegës në shëndetin tuaj. Nëse keni alergji ndaj disa bimëve, mos e përdorni lëngun e shegës. Njerëzit që kanë alergji ndaj bimëve mund të kenë alergji edhe ndaj shega. Prandaj duhet ta përdorni në doza të pakta për ta parë nëse do të keni kundërindikacione. Mos e përdorni shegën përpara një ndërhyrje kirurgjikale. Mjekët ndalojnë konsumin e shegëve të paktën 2 javë përpara një ndërhyrje kirurgjikale të planifikuar. Arsyeja, shega mund të ndikojë në vlerat e tensionit të gjakut. Enzimat aktive në këtë frut mund të ndryjnë te kontrolli i tensionit të gjakut gjatë dhe pas operacionit. Ekstraktet e frutit ose suplementit të frutit, luleve ose pemëve të shegës nuk rekomandohen nga mjekët, pasi e mira është të konsumohet fruti i freskët në sezon. Në rast se nuk i përkisni asnjë grupi të mësipër, mund të përfitoni në maksimum nga shega duke konsumuar ose duke shtrydhur si lëng çdo ditë vazhdimisht në dietën tuaj. Ne e dimë që shega është quajtur gjithashtu edhe fruti i përjetësisë. Gjithashtu ajo është e mbushur me fibra dhe vitaminën C. Një shegë mesatare përmban rreth 70 kalori, 1.5 gram protein, 1 gram yndyrë, 16 gram karbohidrate dhe 3.5 gram fiber. Ky frut është një antioksidant i fuqishëm. Acidi punik që ajo përmban ndihmon në lehtësimin e obezitetit, diabetit dhe sindromës metabolike. Shega është e pasur me antioksidantë dhe sipas studimeve të shumta ndihmon edhe kundër radikaleve të lira, diabetit dhe problemeve të zemrës. Duke marrë parasysh vlerat e saj ushqyese, ekspertët shprehen se shegët mund të përmirësojnë shëndetin tuaj nga brenda dhe jashtë. Kjo është një arsye pse maskat e fytyrës me shegë janë një zgjidhje shumë e mirë për lëkurën tuaj. Ndihmojnë në prodhimin e kolagjenit dhe japin fytyrës freskinë e munguar. Megjithatë, në disa raste mund të ketë pasoja negative. Alergjitë janë një nga efektet anësore më negative të shegës. Simptomat kryesore janë kruajtje, enjtje, dhimbje të stomakut dhe acarime të fytyrit. Në disa raste mund të shoqërohet me vështirësi në frymëmarrje, enjtje në zonën e fytyrit, gjuhës dhe shok anafilaktik. Mund të shkaktojë reaksione nëse bie në kontakt me disa barna. Një tjetër efekt anësor i shegëve është bashkëveprimi i dëmshëm me ilaçe të ndryshme. Ndaj këshilloni me mjekun nëse mund ta konsumoni shegën teksa merrni këto barna. Disa prej tyre janë depresivët, flutentët dhe gjithashtu studimet kanë treguar se shegët mund të ulin presionin e gjakut dhe ky është një lajm i mirë për shumë njerëz. Megjithatë, për personat që kanë luhatje të pakontrolluar të niveleve të presionit të gjakut, këshillohet që të mos e konsumojnë shegën. Por kështu shegët mund të sjellin edhe probleme gjatë ndërhyrjeve kirurgjikale, ndaj siç e cituam edhe më herët, duhet të tregojeni të kujdesshëm me konsumin e saj. Por çfarë ndodh me organizmin tuaj pas 30 minutash të konsumit të shegës? Të mirat që vijnë kur hani shegë janë të provuara shkencërisht. Shegët kanë aftësinë të mbrojnë në shëndetin dhe të ofrojnë përfitime unike. Librat e shenjtë të besimeve të ndryshme kanë përshkruar shegën si fruti që jep jetë. Shega i përmbajt tërësisht reputacionit e saj, sepse si frut nuk ka të sharë dhe arrin të parandalojë dhe lehtësojë probleme të ndryshme shëndetësore. Të mirat që i vijnë organizmit nga konsumi i shegës janë të larmishme. Vetëm 30 minuta pas ngrënies së shegës,
Aktiviteti ynë rritet me 32%. Shega shuan etjen, nxitoreksin dhe përmirëson tretjen e ushqimeve, por cilat janë përfitimet e ngrënies së shegës çdo ditë dhe çfarë ndodh me organizmin. Shega arrin të pengojë prodhimin e estrogjenit dhe pakson rrezikun e shfaqjes së problemeve të gjirit. Studimet kanë treguar se konsumi ditor i shegës ul nivelin e inflamacionit të prostatës dhe hap rrugën drejt shfaqjes së problemeve. Shega ka aftësinë të parandalojë rritjen e komplikacioneve. Studime shkencore kanë treguar se vaji esencial i kokrave të shegës, lëngu dhe ekstrakti i saj detyrojnë qelizave të vetë shkatrohen. Lëngu dhe ekstraktet nuk kanë të njëjtin ndikim te qelizat e shëndetshme. Kjo do të thotë se duke ngrënë çdo ditë, fruti mund t'ju vijë në ndihmë në parandalimin e radikaleve të lira. Shega ju furnizon me vitaminën C që është e dobishme në këtë stinë dhe gjithashtu edhe virozat. Ndihmon edhe kundër problemeve në zemër. Lëngu i shegës mbron kolesterolin e mirë nga oksidimi dhe rrjedhimisht e mban zemrën të sigurt. Shega është një burim i mirë i polifenoleve antioksidantëve të fuqishëm që parandalon radikalet e lira dhe dëmet e tyre në enët e gjakut. Shega përmirëson edhe funksionet e trurit, mba larg sëmundjen e Alzheimerit. Një studim shkencor zbuloi se konsumi 2 gram ekstrakti të shegës në ditë rrimëkëm kujtesën te personat që ishin nënshtruar ndërhyrjeve kirurgjikale. Një tjetër studim zbuloi se njerëzit që pinë lëngun e shegës çdo ditë ishin më të kthjellët edhe kishin një kujtesë më të mirë. Pirja e shpeshtë e lëngut të shegës ose ngrënia e frutit ka ndikime të forta te kujtesa dhe të moshuarit, dhe gjithashtu edhe kundër problemeve të Alzheimerit. Të gjitha këto sekrete të këtij fruti të lashtë e bëjnë shegën të domosdoshme në regjimet tuaja ushqimore të përditshme. Vlerat të tjera të shegës, ajo ju bën gjithashtu edhe më të zhdërvjellët, forcon sistemin imunitar dhe gjithashtu furnizon trupin me vitaminën C. Mbron mishrat e dhëmbëve dhe pastron bakteriet, përmirëson tretjen, ndihmon gjithashtu edhe me artritin dhe dhimbjen e kyçeve, ul tensionin e lartë dhe përmirëson edhe stresin. Konsumi këtij fruti në dietën tuaj sigurisht që do t'japë përfitime të larta ushqyese. Ndaj, ekspertët këshillojnë ta konsumoni gjithmonë me kujdes edhe në raste të ndryshme të evitoni përdorimin e saj. Shega është një frut i rumullakët me lëkurë të fortë, me shkëlqim të kuq në të verdhë, ndaj mund të përdorni atë në forma të ndryshme. Sipas ekspertëve, shega mund të zvogëlojë rrezikun e problemeve të zemrës. Shega është e pasur me komponentë mbrojtës, të cilët kanë veti antioksiduese dhe janë të dobishëm për shëndetin, pasi mbrojnë qelizat tona jo vetëm nga dëmtimet, por edhe nga komponentët si kolesteroli. Kjo do të thotë se përfshirja e shegës rregullisht mund të jetë efektive në reduktimin e rrezikut të arteriosklerozës. Në vitin 2013, një studim shqyrtoi efektin e konsumit të 150 ml lëng shegë çdo ditë për 2 javë te personat me presion të lartë të gjakut dhe zbuloi se mund të ndihmonte në uljen e presionit të gjakut. Një studim tjetër i vitit 2005 zbuloi se pirja e lëngut të shegës mund të përmirësojë rrjedhimisht gjakun dhe zemrën te personat me sëmundje koronare të zemrës. Mund të përmirësojë shëndetin e kockave. 2 studime nga viti 2014 dhe 2015 kanë treguar se konsumi i shegës duket se ka efekte në parandalimin e humbjes së kockave tek minjt. Por, deri më sot, kjo nuk do të përsëritet në prova njerëzore. Mund të përmirësojë performancën atletike. Një studim i vitit 2016 sugjeroi se përmbajtja antioksiduese e shegës dhe lëngut të saj mund të vonojë dhimbjet e muskujve dhe të përmirësojë rikuperimin pas seancave të stërvitjeve me pesha. Një studim tjetër tregoi gjithashtu se ekstrakti i shegës përmirëson performancën brenda 30 minutave pas konsumit të sporteve dhe gjithashtu edhe rritjen e performancës së trupit. Ajo mund të ketë efekte të mira antiinflamatore. Një punim në Journal of Research in Medical Science raportoi gjithashtu një provë se personat me diabet që konsumojnë sheg kanë një përmirësim më të mirë të gjendjes së tyre. Gjithashtu, shega mund të jetë një aleat i mirë i shëndetit të trurit dhe mund të rrisë edhe performancën e trurit, citojnë ekspertët e Healthside. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.